ishte kohë që një ndër gazetat më të mëdha në SBA, New York Times, merrej me problemin shqiptar të municioneve të skaduara që dërgoheshin në vendet në konflikt. Ishin interesuar përpara se të shpërthente punishtja e Gërdecit dhe të vriteshin 26 të pafajshëm. Kishin pyetur në të gjitha instancat e shtetit thjesht për armët dhe municionet që dërgoheshin në Afganistan. Fatmir Mediu në atë kohë ministri i mbrojtjes dha urdhër të mos lejoheshin gazetarët e New York Times të futeshin në dikaster apo në poligonet e ushtrisë ku ekspozoheshin për demontim armët dhe municionet kineze. Madje kërkoi të bllokoheshin dhe kasetat me xhirimet, por artikulli për armët e municionet e skaduara që dërgoheshin nga Shqipëria drejt Afganistanit u publikua. Meiko ishte përfshirë në trafik dhe urdhrat e dhëna nga ana e kupolës qeverisëse Berisha e Mediu e implikonin shtetin shqiptar duke u etiketuar në atë kohë një shtet trafikant dhe që luante me jetët e afganëve që ishin në luftë me talibanët. Ylli Pinari, drejtori Meikos, kontaktoi me Efraim Diverolin, pronari AEU, i cili kishte fituar kontratë nga Pentagoni për të pajisur me armë ushtrinë afgane nëpërmjet një prej njerëzve të listës së zezë së SBA-ve, Henry Tomei, përmes firmës Evdin. Në pazarin e shitjes së fishekëve u përfshi dhe djali i kryeministrit Shkëlzen Berisha, sipas një bisede të regjistruar mes Kosta Trebickës dhe Efraim Diverolit. Amerikani pretendonte se në këtë afer ishte edhe djali i kryeministrit. Mafia ishte lartë, do të thoshte ai në bisedën e përgjuar mes tij dhe Kosta Trebickës, biznesmenit të pafat të paketimit të municioneve. Të gjitha këto fakte u botuan në gazetë. Sali Berisha e konsideroi New York Timesin si një letër higjenike. Deklarata u bën në mes të sallës së kuvendit, kur socialistët sulmuan djalin e ish kryeministrit. Berisha nuk mbajti më, ndërkohë që gazetari amerikan në një intervistë për mediat shqiptare tregoi për presionet e ish ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu mbi të për marrjen e kasetave filmike. Municionet kineze hiqeshin nga depot shqiptare dhe u fshihej etiketa Made in China, duke u dërguar më pas në Afganistan. Nuk ishin të rralla rastet kur pala e furnizuar me municione e armë shqiptare gjendej gafil para talibanve. Fishekët nuk ndiznin, por Berisha nuk ishte në konflikt vetëm me New York Times. Qeveria shqiptare i bënte presion dhe gazetës prestigjioze Financial Times që të shihte edicionin special në këmbim të reklamave shtetërore që duhet merrte nga ministrit. Gazeta spranoi këtë akord, specialia botohet pa reklamën shtetërore dhe akuzonte Berishën se prishi kontratën me këtë gazet. Ishin lek të shkuara dëm, ndërkohë që më shumë shërbeu si antireklam për qeverinë shqiptare. Berisha e kërkonte me patjetër zhurmimin e ngjarjes së Gërdecit ku u vran 26 njerëz të pafajshëm dhe u plagosën mbi 300 të tjerë, dhe për më tepër që mediat amerikane kishin nxjerr emrin e djalit të tij si pronar të këtij biznesi. Mes rreshtave akuzonin Shkëlzen Berishën edhe për dërgimin për gjuhë të tij të shtetasit shqiptaro-amerikan, biznesmenit Kosta Trebicka, i cili gjeti vdekje në pllajat e Korçës me një shpend shapk muzeqeje në brez. Kështu, qeveria shqiptare nëpërmjet Ministrisë së Kulturës paguan 300.000 euro për një spot turistik në CNN. Dokumentet zbuluan që ish ministri Ylli Pango e bleu spotin 4 herë më shtrenjtë se sa normalja. U publikua kontrata e ministrisë me firmën holandeze ku CNN merrte 90.000 euro, ndërsa studio grafike merrte 210.000 euro për 90 sekonda e 6 ditë xhirime. Ndërkohë që ofertat e CNN që nga viti 2006 kishin qenë shumë herë më të lira, por Berisha e kishte jetike të bënte një spot promovues për Shqipërinë, pavarësisht se ishte vetëm 1 minutë e gjysmë dhe kushtonte 300.000 euro. Kjo ka qenë qasja e Berishës ndaj mediave, por edhe ndaj parave të shtetit, pavarësisht se sot bën si atleti mbrojtjes gazetarëve, duke akuzuar pasardhësin për dhunë ndaj tyre. Rama në gjurmët e Berishës ecën për dhunën ndaj medjave, por edhe bërjen rrusha kumbulla të parave të shtetit për fasada dhe lajme në mediat e huaja. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.